Ok. Pse bëhet vlogu ndryshëm? Kjo varion edhe ambienti që je. Edhe nga ambienti, më shumë edhe nga stresi. Se stresi është gjithmonë i pari. Sëmundja gjithmonë fillon nga ato stresat femina. Edhe një anë tjetër banë edhe ndryshëm flokët, edhe për të bjen flokët. Kjo është. Por ambienti që jemi, gjëra që e prekëm, edhe pastaj që e gasmojnë flokët, atë moment bëhet ndryshëm. Okej. Okay. Vezë, ka dhe njerëz që kanë kështu si genetike pak, ëh. Ka goca për shembull që unë njoh që sa lahen për 3 orë i bëhen flokë direkt të ndyrshme. Okej, 3 orë do të thash pak, po do të thënë i bëhen brenda ditës. Një ditë do ajo. Një ditë do. Edhe këtë gjë është ka diçka që është shumë e rëndësishme, duhet ta rregullojnë atë balancën që një herë sa ditë duhet ta lajnë. Unë për shembull, për vetë, një herë 2 ditë duhet ta laj patjetër. Nëse kalon 8-3, do ajo flokët ndryshohat. Ndyroset. Ndyroset. Shumë shpejt. Po ka edhe kësa gosa që ose sa qëna që brenda ditës duhet të lajnë flokët. Po. Sepse ndyrosohet shumë shpejt. Edhe për këtë s'ke çfarë ta bësh. Në fakt. S'ke bën bosh kë shampo ja, është një shampo kështu si powder. Sa bukur e bëra powder. Shampo, shampo thash quhet ai. Shampo thash. Powder, po. Ajo është shampo thash. Dry shampo, po.